Çdo vend i botës po tenton të frenojë ndryshimet klimatike dhe ju duhet të ndiqni të njëjtin model. Unë po ju jap një ide. Investoni në rritjen e efikasitetit energjetik, një hap i rëndësishëm për një të ardhmë sa më të sigurt. Investimet në rritjen e eficiencës energjetike përdoren në çdo vend të zhvilluar. Unë dëshiroj që edhe Korça të renditet ka këtyre. Që dëshira ime të realizohet, ju duhet të zbatoni detyrimet ligjore. Eficiencë energjetike do të thotë më shumë pemë, e rrjedhimisht më shumë ajër. Le të nisim nga Korça me reduktimin e konsumit të druve të zjarrit për të mbrojtur mjedisin. Ju mund të ndihmoni qytetarët të termoizolojnë ndërtesat. Ju siguroj që përfitimet janë të dyanshme. Mjedisin e kemi marrë borxh nga ardhmja, nuk e kemi trashëguar nga shkuara. E ardhmja është e mbrojtur duke kursyer energji. Politikat tuaja duhet të jenë më larkëpamëse. Ndoshta sot do duhet të investoni më shumë, por brenda pak vitesh buxheti do të ketë më shumë para në dispozicion për qytetarët. Gjithçka është në dorën tuaj. Rinia Korçare kërkon eficiencë.